ju keni qenë bashk kur keni filluar llojin e terapisë sensoriale dhe efektin e saj tek fëmijët. Çfarë ndodhi? Si reaguan fëmijët? Në fakt ishte një experiencë shumë e bukur, sepse është tashmë vërtetuar që stimulimi sensorial është shumë i rëndësishëm për të trajtuar mbi ndjeshmërinë ose nëndjeshmërinë sensoriale të ndryshme që mund të paraqisin fëmijët me vështirësi dhe diagnoza të ndryshme. Dhe reagimi i fëmijëve ishte jashtëzakonshëm, sepse fëmijët nëpërmjet muzikës nuk stimulohen vetëm nga ana shpirtërore, por edhe në aspektin e sensorial, pra të prekurit të violinës, në aspektin taktil ose të dëgjuarit e frekuencave të ndryshme të muzikës që i stimulon ata në aspektin auditiv. Dhe reagimi ishte shumë i bukur, sepse ne kemi fëmijë të cilët kanë edhe vështirësi prekjen. Edhe në një moment, Antoaneta arriti që ta bënte një fëmijë që të prekte telat e violinës pa patur një reagim të tepruar ose shqetësues për të. Dhe kjo ishte diçka jashtëzakonisht shumë e bukur.